E do të flasim tani për një shqetësim real i cili gjithnjë më tepër duket se po shkakton një problem edhe në shëndetin tonë. Kam fjalën këtu për ndotjen e ajrit. Unë do të kem në lidhje të drejtë për drejtë në këto momente zotin Rodion Gjoka. Përshëndetje, ju falenderoj shumë që jeni na 2CNN për këtë bisedë. Për folur për një temë për cilën ju vazhdimisht keni folur dhe keni ngritur zërin shumë zoti Gjoka, kaq më tepër që për një periudhë kohore mos gaboj nuk e di nëse jeni akoma pjesë e një projekti në mënyrë vullnetare, mu shkritë gjelbra në qytetet tona, apo jo? Po, është e vërtet. Dhe që keni bërë monitorimin e cilësisë së ajrit, jo vetëm në kryeqytet, por edhe në qytetet të tjera të vendit. Po, në thuaj se 5 bashkitë kryesore më të mëdha të Republikës së Shqipërisë. Dhe nga monitorimi i fundit që keni bërë, çfarë keni konstatuar? Trendi mbetet po i njëjtë. Të njëjtin konstatim që gjetëm në momentin që nisëm të aplikoni monitorimet e parë në fillim të vitit 2018. E vetëm e gjithë që ka ndryshuar është praktikisht trendi, i cili pas pandemis ka një rritje të theksuar si pasoj edhe ndërhyrjeve që përkryen kërësisht në qytetet e mëdha, sidomos në Tiranë, po palën mbrapa dhe Elbasanin, Korçën, edhe qytetet e tjera. Pra kjo është një lloj efekti sa ekonomik, pra gjithë paraja që është investuar, që është injektuar në zonat urbane, përkthehet praktikisht në një ndotje. Mund të jetë ndotje e përkohshme, por mund të jetë ndotje që akumulohet. Ideja është që në 5 vitet e fundit, ndotja është kryer një shqetësim relativisht shumë të madh për qytetarët, pasi kombinohet edhe me të themi me situatën urbane të qyteteve, ku praktikisht zonat publike apo rrymat ajrore që dikur ekzistonin nga mos prezenca e objekteve të mëdha dhe të dëndura në qytetet, tani më është një realitet tjetër, edhe përqendrimi i ndotjes është gjithnjë dhe më i lartë. E kuptoj. Vetëm që të jemi më të qartë edhe ta kuptojmë, sepse kemi gjuar vazhdimisht monitorimi i cilësisë së ajrit. Si bëhet? Monitorimi i cilësisë së ajrit. Monitorimi, po. Po, monitorimi i cilësisë së ajrit aplikohet, po themi, në tre forma të ndryshme. E para është sipas metodologjisë që përcakton Bashkimi Evropian në direktivën për menaxhimin e cilësisë ajrit urban, që është një metodologji e absorbuar dhe transpozuar dhe në ligjin shqiptar, ku presupozohet që kjo të aplikohet, ku vendosen stacione monitorimi 24 orarshe në qytet. Dhe normalisht duhet ketë të paktën nga një stacion për në mosgaboj 50.000 deri në 75.000 banor, sidomos për qytetet që janë metropol, pra që kanë dëndësit lartë popullësia, ose stacione në qytetet vogla për çdo 10.000 apo 15.000 banor. Këto janë stacione që monitorojnë komponent të ndryshëm, pra mund monitorojnë një gamë prej 5 deri në 15 komponentësh, varësisht se kush komponent të ndotjes së ajrit janë sinjalizuar që në ato qytet janë prezente. Dhe këto bëjnë transmetimin e të dhënave në kohë reale në sistemin e agjencisë që kryen këtë lloj monitorimi dhe më pas bëhet interpretimi i tyre sikundër dhe marrja e masave. Në kohë akrau tjetër ka dhe monitorime që nuk janë stacionare, pra janë quhen monitorime alternative, praktikisht ato që kryejmë ne dhe shoqëria civile, ku ne përpiqemi të mos gjejmë stacione fikse në qytet, por të shkojmë kudo, të shpërndahemi kudo për të parë se si ndotja shpërndahet në qytet, për të parë se si ajo nëpërmjet rrymave ajrore, nëpërmjet formës urbane, krijon zona që ne i quajmë hotspot apo zona të kavitetit të ndotjes. Ka dhe një alternativë të tretë që është e mirë njohur në shumë vëndet e Europës, ku qytetarët e aplikojnë atë nëpërmjet po themi pajisjeve që janë relativisht lira për të bërë detektimin e cilësisë ajrit në zonë urbane. Në Europë, po ta dini, thuaj se të gjithë shtëpitë, hotelet kanë një detektor për monoksidin e karbonit, i cili është gaz shumë elmues, që bën një detektim shumë bazik të prezencës të tij dhe lëshon alarmin, kështu që kjo është praktik relativisht e lirë. Në bazë të këtyre monitorimeve, si është cilësia e ajrit në vendin tonë krahasuar me standardin e Bashkimit Evropian? Sa afër apo sa larg jemi? Në vendin tonë kemi tre komponente që janë shumë shqetësues. Të paktën nga ato që monitorojmë ne, nga monitorimet e kolegëve të tjerë, kemi kuptuar që ka dhe komponente të tjerë të cilat ne nuk i monitorojmë, por që ato janë problematike, siç është benzeni në këtë rast, që është nën produkt që vjen nga djegja jo e mire lëndës djegëse naftë.
Por ne kemi monitoruar 8 komponent për cilve grimcat e plurit PM2.5, PM10 dhe dioksidi i azotit në dyshkë, e te kalojnë standardin e bashkimit Europian si kundër ato shqiptarin, respektivisht PM2.5 mund të kalojnë me të paktën 2 fish, ka dhe zona ku janë nivele edhe më të larta ndoti, pra që është ai pluri i imët që absorbohet direkt nga trupi i njeriu, të kalon në mushkëri dhe më pas në gjak. PM10 gjithashtu e kalon me 2 fish, ndërkohë që dioksidi i azotit e kalon me të paktën 4 fish. Tani duhet për njerëzit të thjeshtë që na kuptojnë, duhet të kuptojmë diçka që standardet vendosen në dy perspektive, pra Bashkimi Evropian, sigurisht edhe Shqipëria, këto standarde në zonën urbane i vendos deri diku për të limituar industrinë dhe biznesin në raport me shkarkimet. Atyre që duhet i referohemi neve janë standardet e Organizatës Botërore të Shëndetësisë, ku ne i te kalojmë të paktën me 4 apo me 5 herë, sepse janë vlera dhe standarde më të ulta. Pra janë vlera dhe standarde që synojnë një shëndet të mirë të popullatës. Dhe cilët janë, le të themi, cili është burimi kryesor i ndotjes së ajrit në Shqipëri? Mosbatimi i ligjit. Kjo është kryesorja. Mosbatimi i ligjit është për mendimin tim efekti kryesor apo arsye kryesore pse ndotja e ajrit është në këto nivele që është në do me thënë që t'jemi më të qartë si nuk po zbatohet ligje ose çfarë mund të bëhet? Thënë më shkoqur, në Shqipëri u krye reforma territoriale në vitin 2014 dhe në vitin 2016, pra 2 vjet më mbrapa, secila prej bashkive të Republikës Shqipërisë kishte bërë nga një plan përgjithshëm vendor, ku përcaktonte një listë, mos gaboj, minimumi bashkia më e vogël e ka pas me 50 projekte. Imagjinoni me sa projekte ka pasur Tirana apo Elbasani dhe bashkitë më dha. Dhe gjithë këto projekte normalisht përkthehen në para në investime. Dhe nga viti 2016 e deri më sot nuk janë aplikuar në asnjë rast, në asnjë bashki monitorime nga Agjencia Kombëtare e Mjedisit, nga Instituti i Shëndetit Publik për sa i takon impaktit që do të kishin mjedis këto projekte që janë zbatuar. Dhe rrjedhimisht, përsa kohë janë kryer monitorime nga shteti, do të thotë që gjithë investitorët privat, shpenzimet ekonomike për mbrojtjen e mjedisit, ajrit të zhurmës, të mbetjeve të ujit e tjerë e tjerë, nuk i kanë zbatuar. Pra ato para kanë shkuar diku tjetër, po jo për mjedisin. Cili është qyteti më i ndotur në Shqipëri? Për ndotje urbane karakteristike është Tirana, qyteti më shqetësues përsa i takon ndotjes me nivellet larta të plumbit, me nivellet larta të dioksidit azotit shufrit, është Elbasani. Elbasani. Dhe zona, le të themi, më ndotur përsa i përket ajrit në Tiranë? Vëri emrin Kryqëzimit edhe kantierit ndërtimit. Ku do qofshin ato? Po pati kantierit ndërtimi? Dhe Kryqëzim është e njëjta situatë. Por, ne çfarë kemi vënë re është që përtej, po themi këtyre gjetjeve paraprake, se këto janë gjetje që normalisht ne jemi përpjekur t'i faktojmë nëpërmjet matjeve të certifikuara dhe nëpërmjet fakteve dhe nëpërmjet dokumentave. Këto vite jemi përpjekur të shkojmë pak më tutje për të kuptuar se ku janë zonat e kavitetit në Tiranë, pra zonat ku ndotja për shkak edhe topografisë që ka Tirana, pra Tirana është një fushë grop dhe ndotja e akumuluar qëndron aty derisa ndodh një fenomen klimaterik apo atmosferik që kryen pastrimin e ajrit, siç mund të jetë një rrymë ajrore apo musone apo rreshtet e dëndrua të shiut që e pastrojnë Tiranën. Për sa kohë këto nuk ndodhin, Tirana, nga që është densifikuar jashtë mase, për erosje natyrale e qytetit është drejt diku është frenuar. Dhe dispersioni i ndotjes nuk ndodh në qytet, kështu që kemi krijuar pa dashur, por për fat keq janë krijuar mbi 15 zona në Tiranë ku ndotja qëndron për një kohë më të gjatë për shkak të mbylljes korridoreve të aerosjes. Dhe kjo vjen si pasojë, më mund ta dini fare mirë, e tjetërsimit të hapësirës publike, qoftë kjo e gjelbër apo rekreative. Pra mbyllja e parqeve dhe kthimi i tyre në kantierin ndërtimi e ka sjellë këtë lloj fenomeni që është. Do të thotë kjo, zoti Gjoka, përderisa Tirana në pjesën më të madhe të saj ka kantierë ndërtimi, cilësia ajri në Shqipëri, ajri që ne thithim, është i ndotur dhe është një shqetësim real për shëndetin tonë, është? Po, pa tjetër. Kjo është e faktuar vetëm nga ne, pra unë të paktën jam goxhe i kënaqur që përgjatë vitit 2023, por edhe tani në 2024 kjo temë po trajtohet me seriozitet madh nga shumë kolegë të ndryshëm, qofshin këta nga organizata apo dhe nga fusha akademike deri diku dhe nga politika, pasi që ka pasur një impakt goxha të madh. Megjithëse në shtetin tonë nuk është mirë pranuar, është Agjencia Europiane e Mjedisit
dhe organizata botërore e shëndetësisë, e cila nëpërmjet monitorimeve satelitore që janë monitorime të dorës dytë, pra se vijnë nga sateliti, nuk vijnë nga terreni, nxjerr një interpolim ku thotë që në Shqipëri çdo vit ka të paktën 3500 deri në 4000 vdekje të parakohshme si pasojë e ekspozimit ndaj ajrit të ndotur. Dhe po ti bësh një paralelizëm shumë thjesht këtyre vlerave, jemi më lart se sa përgjatë pandemisë, pra viktimat që mori pandemia e COVID-19-s. Dhe nëse bëjmë po të njëjtën paralele, çfarë masash u morën gjatë pandemisë dhe çfarë në çfarë mënyre po trajtohet situata me cilësinë e ajrit, po jo vetëm me cilësinë e ajrit, unë do të thoja edhe më tutje, me zhurmat, me gjelbrimin publik, me çdo gjë tjetër, lë shumë për të dëshiruar. Kështu që shëndeti i personave që jetojnë dhe ekspozohen në Tiranë është i rrezikuar. Duhet vënë theksi tek personat vulnerabël dhe kjo është, po themi, aty ku duhet brejt ndërgjegja kolektive dhe duhet ketë një lloj reagimi. Sepse foshnjët, neonatët, gratë shtatzanë, pleqt dhe të smurët kronik janë ata të cilët nuk e tolerojnë dot ekspozimin për një kohë gjatë ndaj ndotësve të cilët e tejkalojnë limitin e tyre, sidomos ndaj plurave të imët, sidomos ndaj dioksidit të azotit, po dhe ndaj komponentëve tjerë. Kështu që praktikisht ndaj atyre është duke u bërë, le të themi, në thonjza, një krim. Unë falenderoj shumë që ishit në Radio CNN për të folur për këtë çështje, e cila është në kufi të alarmantes dhe duhet diskutuar gjithnjë më tepër, duhet të jepet më shumë hapësirë. Faleminderit, zoti Gjoka. Gjithë të mirat. Gjithashtu.